Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, Thënie për jetën, dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Kjo është përbërja e cila e bëri gruan me flokë brenda një muaji, Jara e Ceta. Ky sorum është një ilaç magjik i cili stimulon rritjen e flokëve shumë shpejt. Ai përbëhet nga vajra bimor, të cilët jo vetëm ndikojnë në rritjen e flokut, por parandalojnë edhe rënien e tyre. Për të krijuar këtë sorum, jo në vetëm përbërësit e më poshtëm. 50 ml vaj kastori, 20 ml vaj kokosi, 10 ml vaj esencial rozmarine, 5 ml vaj esencial livander. Pregatitja. Merrni parafarsisht 50 ml vaj kastori në një kavanoz. Ky vaj është një vaj shumë i trashë dhe i dendur, kështu që duhet të holloni duke shtuar 50 ml vaj organik kokosi në kavanoz. Tani shtoni 10 ml vaj esenciale rozmarine dhe përzjeni. Mbydheni kavanozin dhe kapakun e tij dhe tundeni mirë për të lejuar që vajra të përzjehen mirë. Nëse dëshironi, ju mund të shtoni edhe disa pika të vaj të livandrës në përzjerje. Sorumi i rritjes së flokëve është gati. Aplikoni disa pika të këtij sorumi në zonën ku shihni rënien e flokut dhe ato problematike të kokës suaj. Masazhojeni kokën butësisht. Aplikojeni sorumin 2 deri në 3 herë në ditë dhe do të shihni se si flokët tuaj do të fillojnë të rriten pas 2 javësh. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja të bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që të informoni dhe miqtë e tuaj.